Të nderuar pjesëmarrës. Mirë se erdhët në ceremoninë e certifikimit të gjeneratës së parë të projektit Female in IT Fit. Projekti FIT është një ndër pilot projektet e para të iniciuara me qëllim të zvogëlimit të hendekut gjinor në sektorin e tikut në Kosovë. Projekti i filluar qysh në qershor të vitit 2014 është implementuar nga A.U.K në bashkëpunim me A.I, Enhancing Youth Employment, USAID's Empower Private Sector dhe A.U.K Foundation. Shfrytëzoj rastin të falenderoj donatorët, pa përkrahjen e të cilëve implementimi i projektit nuk do ishte i mundur. Në kuadër të këtij projekti janë përfshirë gjithsej 70 vajza në 3 profile të ndryshme, që përgatisin ato për të qenë sa më të konkurrueshme në tregun e punës të sektorit të tikut. Pas një rrugëtimi 18 mujor, 48 vajza të fazës së parë të projektit certifikohen sot, përderisa pjesa tjetër do e përfundojnë trajnimin në prill 2016. Për të biseduar më shumë në lidhje me punën e A.U.K-s dhe projektin Female in IT në përgjithësi, ftoj zotrin Bisari Asiqi, njëherët edhe ideatorin e projektit Female in IT. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar premtë, përfaqësuesi projektit të USAID-it Empower dhe përfaqësuesi e projektit Enhancing Youth Employment, Tina Gjerashkinu, presidenti i Universitetit Wyndham Thompson, të nderuar punëdhënës që jeni në salë, faleminderit që erdhët sot. E gjitha filloi nga një numër. Andaj edhe sot unë vetëm do të shpalosim nga. Filloj nga një numër i një raportit mungesës së shkatësive në sektorin e IT-s. Dhe ai numër ishte në formë të përqindje, si shprejon se vetëm 20% të gjithë punëtorëve në sektorin e IT-s ishin të qenies vendore. Si universitet i cili e ka për synim transformimin e shoqërisë në aspektin ekonomik dhe shoqëror, ne nuk mund të rrinim duar kryq. Andaj ndërmarrëm hatin e parë, i cili ka të bëjë me ndryshimin e kësaj barazisë gjinore, duke përgatit dhe duke shkallësuar më shumë pema në këtë sektor. Ideja ishte që fillimisht i kemi 50 karta, duke supozu që 1% apo gjysma e tyne do të përgatitur për tregun e punës. Interesimi ishte shumë i madh, qysh në ciklin e parë për ato 50 vende, kemi pas dikon 350 aplikacione. Andaj edhe projekti Kartno, që implementohet nga Kartno, projekti Empower, më vonë erdhi dhe rriti atë numër më shtatë. Sot e kemi certifikime në 48 vajzave të ciklit të parë dhe 20 vajza do të përfundojnë trajnimin në prillin e vitit 2016. Po çka ka sjellë ky trajnim? Prej këtyne, sot në tregun e punës i kemi afro 30 vajza që janë në punë të pilot apo edhe në internship. Gjatë fillimit të implementimit të projektit i kemi pas afro 10 vajza të cilat janë punësuar. Dhe si rezultat ka ardhur deri te zavendësimi i tyre. Andaj kontributi ka qenë realisht 14. Disa nga vajzat, një vajzë kemi një rast të një vajzës e cila ka fitu një bursë për me vazhdu studimet master në Amerikë, në Dartmouth College. Kështu që nga gjithë grupi kemi pas një sukses shumë të madh, i cili po përmbyllet sot me certifikat. Mas gjithë këtyre numrave të suksesit qëndrojnë disa njerëz. Andaj unë sot në ceremoni do t'i spikaqja disa prej tyre, cilë në bashkë të punës së paljalshme të tyre, ne jemi në ceremoni sot. Një prej tyre është përkrahasi i parë edhe koordinatori i IT trajnimeve R.I.T. Menaxherja e projektit Leonare Caka. Po ndoshta më të rëndësishmet që kanë qenë trajnat
cilë t'i kisha lut me u ngrit në kam. Faleminderit shumë për kontributin, A.U.K mbetet të përkushtuar që të ndihmoj në sapo pak në prishjen e kësaj pabarazisë gjinore në këtë sektor, dhe ne jemi gjithashtu në partneritet me A.U.K Foundation dhe me Kosovo duke organizuar konferencën e dytë Girls in ICT, që do të bëhet në prill. Dhe deri atëherë ju ftoj që të përcjellni aktivitetet cilat do t'i bëjmë në kuadër të projektit Female in IT. Faleminderit edhe një herë dhe urime vajzave që triponi. Shumë faleminderit kësaj. Tani ftoj zotrin Winfred Thompson, presidentin e A.U.K-s për të marrë fjalën. Good morning, and thank you to all of you, particularly our co-sponsors and partners in carrying out this project, for having supported it and for being here today. We're very pleased to have participated in this project. One of our goals as an institution, of course, is to see that all segments of the local society have educational opportunity and professional opportunities as well. And for all of you who are females in the audience, I would encourage you never to accept any limitation based upon the notion that you're female and that it's a field that is dominated by males. Now, in saying this, I would point out that one of the countries that in technology, or what in the United States we refer to as the STEM disciplines, science, technology, engineering, and mathematics, that has one of the worst records in the world is, guess what? What country? The United States. It has a very poor record of encouraging women to go into science and technological fields. Now, ironically, I spent about 8 years in the Arab world, in the Gulf, in Kuwait and the United Arab Emirates. Ironically, those two countries are leaders in having women involved in technological fields. So the cultural stereotypes that we might expect and might hear are often untrue. I was president of 2 universities in the Gulf countries, and in both institutions, the best math students, the best engineering students, the best science students were almost always female. Now they were, in those cases, they were almost always the best students in all fields, I will have to confess that, but particularly there seemed to be no distinction between the scientific fields, the technological fields, and any other discipline in measuring and judging the capabilities and interest of female students versus male students. So I conclude from that most of these distinctions are cultural or historical legacies. And I encourage all of you as young women in this young country not to accept any of those stereotypes, not to fall prey to any of those assumptions about your capabilities, your qualifications, and what you can accomplish in fields such as these. So my congratulations to you all on your achievement, and good luck to you in the future. Thank you very much, President Wynn. Në fillim të projektit, përkrahasi I parë I idesë së Female in IT ka qenë projekti R.I.T. Për të marrë fjalën, ftoj menaxherën e këtij projekti, zonjën Argentina Grashdani. Ju faleminderit gjithëve, faleminderit që më ftuar për me marrë
Kur ka ardhur visari kene me idenë për ta implementuar një projekt të tillë që të nxit interesin e grave në IT, ne në fakt nuk kemi menduar që kjo ide do të bëhet aq e madhe. E di që jemi taku një 10 herë, edhe visari asnjëherë nuk është lodh, edhe asnjëherë nuk është ashtu pasioni i tij me na shpjegu se sa është e rëndësishme kjo për Universitetin Amerikan Kosovës si një lideri e promovimit të grave në këtë sektor. Edhe sot ku jemi sot, faktikisht nuk kisha besuar që mas kësaj kohe do të shohim gjithë ato zhvillime që janë bërë mas super. Edhe trajnerët të gjithë më qenë shumë të kënaqur, edhe krenar, edhe sidomos të gjithë ato gratë që kanë pas guximin me sfidu këtë sektor, sepse shohim shumë zhvillime tjera. Në botë disa organizata, ajo që fitare që promovojnë këtë ide, e kemi pa dhe politik bërësit që janë angazhu, që të përqenjë fonde shtesë përgjithsisht për trajnimin etik, sidomos me fokus të gratë. Kemi Bankën Botnore që ka nisë një program wow, se dhe edhini Women in Online Work. Edhe unë e kretë këto ja të luaj visarit. Ndoshta po e të vrejnë pa dashme zgjatë, unë jam menaxher një projekt financuar prej Svislande në Kosovë, quhet Enhancing Youth Employment, avaritja e punësimit për të ri, ku qëllimi jonë është që shkaqësit që dalin prej institucioneve shkollore të jenë në përputhje me kërkesat e tregut në Kosovë. Nuk dhe e parë të është me zgjatë, vetëm e një senë që të është pishta me thanë që shpresojmë që herë në ashme të shohim edhe gratë trajnere në grupin e trajnerëve, duke i falenderuar shumë që të marrë. Shumë faleminderit Argentina. Në realitet i kemi dy gratë trajnere, Reza Gjaferi, e cila është Head of Media Center, Reza Computer Support. Edhe po ashtu në kuadër të projektit kemi pas edhe Ms. Gina Sturgeon, pa ajo tash nuk është në Kosovë. Përfshirja e 20 vajzave shtesë në kuadër të projektit FIT nuk do ishte e mundur pa përkrahjen e USAID's Empower Private Sector. Tani ftoj drejtorin e këtij programi, zotrin David King. We, Empower Private Sector, really joined this project kind of late, and I want to thank, I think it was Argentina who originally let us know about this project, and then we met Visar, and of course we're very impressed with the idea of it. So we do feel a part of it, even though our contribution really helped to expand it to the additional 20 women that will be graduating in May, and we will be back for that. But I always say that it's, you know, this was a great project, we thought from the beginning. And whenever I signed one of our grant agreements, I always say that, you know, that was the easy part. I mean, for us to find a good project and agree to fund it is something that we love to do. The hard part is actually getting it done, implementing it, and seeing it through, and it sounds like this has really been very successful. There are really, I think, three things that we're celebrating today. One is achievement, and that's really individual achievement. The ones of you who are, the 48 of you that are being certified today, this is an individual achievement, and you know, we really congratulate you on that. I congratulate you on that as individuals. Regardless of your gender, you've made a great advance for yourselves today. The second thing that we are celebrating today is equality, and that's when we're talking about gender, and that's a very general kind of achievement, a general thing that we're celebrating. You know, it applies to not only you here in Kosovo and the
let's say, the workforce here in Kosovo, but it even applies to, my 3 daughters, my 30-year-old in California, my 20-year-old in California, and my 10-year-old in Sarajevo. This is an accomplishment that that advances the idea of gender equality everywhere. And the third thing we're celebrating is the economy, is economic development. That's really what we're here for. And again, that's something that's independent of gender. The issue, and Visar mentioned this, there's a major issue and opportunity in the ICT sector here in Kosovo, which needs many more qualified people, and we all hear about this mismatch between what is the skills that are being provided by educational institutions and the skills that are actually demanded by the market. As Argentina said, that's one of the points of her project. And it's certainly something that we're very interested in too. And the graduation of certification of 48 people who are skilled in this particular area is something that will advance the economic development of Kosovo overall. And that's something we're very happy about. So I will just add my congratulations again, and look forward to seeing everyone again in May when we come back to celebrate the certification of everyone else. And good luck in your careers. Thank you. Thank you very much, Mr. King. Sukseset dhe puna e palotshme e vajzave në bashkëpunim me instruktorët po ashtu ka rezultuar që projekti të përfundohet me sukses. Për fund, dua të ftoj zënjushën Jehona Binakun, pjesëmarrësen e FIT, të profilit Desktop Support Technician, për të folur në emër të certifikuarave dhe për të na njoftuar më afër me eksperiencat e vajzave në këtë projekt. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Jehona Binaku, kam plotësinë të jem këtu. Po ashtu jam njëra nga vajzat në fat të projektit Female in IT, projekt i cili ka për qëllim avancimin dhe lehtësimin e qasjes në tregun e punës në sektorin e IT-s për gjininë femrore, duke na dhënë kështu përkrahje për të gjetur hapësinë që të dëshmojmë aftësitë tona në këtë fushë. Të qenë pjesë e këtij projekti nuk ishte edhe aq e lehtë për shkak se numri i vajzave të cilat kanë marrë pjesë për të bërë pjesë e projektit ka qenë mjaft i madh, duke përfshirë këtu edhe seleksionimin në disa faza. Fatmirësisht një numër i konsiderueshëm prej nesh patëm mundësinë të bëhemi pjesë e kësaj eksperience, e cila do të jetë një ndër shtyllat e suksesit tonë në të ardhmen. Në sajt të moduleve që kemi mësuar këto, më ndihmuan që të avancojmë edhe më shumë në këtë fushë, gjë që rezultoi edhe me punësimin tim në njërin nga kompanitë kosovare për R.I.T. Diçka edhe më të bukur se aftësimi profesional është shoqërimi me të gjitha vajzat këto, pa harruar me cekë edhe përkrahjen edukative dhe kurajin e vazhdueshme të profesorave tanë, të cilët na ndihmuan gjithmonë që ne të jemi sa më drejtuar në këtë fushë. Thonë se progresi fillon një zonës tuaj komforte, unë them që kemi pas një progres mjaft të madh brenda një zone shumë komforte, falë ekipes së projektit dhe angazhimit të këtyre për më të mirën për ne. Në emër të gjitha vajzave, ju falenderoj të gjitha atyre që kontribuat për të realizuar një projekt frutdhënës si kë, dhe uroj që shumë vajza të tjera të kenë fat si ky yni. Ju falenderoj, ju uroj gjitha të mira. Para se të përmbyllim ceremoninë, ju ftojmë që të ndjekim një video e cila përmbledh projektin FIT. Shfrytëzoj rastin të falenderoj kolegun Begatin Berisha dhe kolegen Jehona Karavidaj që kanë bërë një punë të shkëlqyeshme për realizimin e Se pamoc për të arritur këtë mundësi me qenë pjesë e projektit FIT-it, pasi që numri i kandidatëve ka qenë shumë mjaft i madh.
Mirë po ja ku jam sot në përfundimin e një dhe kapmotshme, e cila u bë realitet fare këtij programi. Pastaj fati që projekti FIT është realizuar prej A.U.K dhe bashkëpunëtorëve të tjerë, edhe fillova fatin që janë debiutuese në projektin. Shumë tash shpresoj që kjo shoqëri ma bën kamera të buqe të shpjegohemi edhe ne profesionalisht në karrierë, të ndihmojmë nga tjetër se kjo që i hyrin sidomos vajzave në fushën e Në aktivitetet e shumta të organizuara me përdoret të programit Feminin në IT, ka qenë dhe konferenca dorëzim e ICT, konferenca e cila çdo vit bëhet në më shumë se 100 qytete të botës, në konferencë të komunitetar. Konferenca ka qenë një mundësi e mirë për të nërë fundonës potencial dhe për të nëntuar në atër në kërkesa dhe nëmëja të projektit e ekonomisë, që si rezultat në një programit e praktike të nësë në shëndosën në hapës. Programi fillon me njohuri themelore, bazike, deri te njohuritë e avancuara dhe të përfundon në një projekt real, një produkt të cilin po duke pritur një kompani dhe do ta përdoret. Në sektorin e IT-s ka mungesë të madhe të aftësive. Në fakultet mësojnë, po të pjesa e trajnimeve që shkujton customize, si ju që pritur. Ajo shumë një ma e lehtë për më aftësu në potencial, sidomos vajzë, për shembull që na vitin që statistikisht vajzat janë 20% krahasim me moshën 30% në sektorin e ICT-s. Bazuar në punën time në këtë projekt, shihet qartë se tek femrat kosovare ka një interesim të jashtëzakonshëm dhe potencial të mjaftshëm për të fuqen e tyre në tregun e punës në kuadër të teknologjisë. Projekti që këto po punojnë këto, i mundson që edhe në shkurt kreativitetin e tyre në proces të aplikimit. Këto trajnimi kanë përgatitur vajzat që me qenë profesioniste edhe me qenë shumë konkurse në tregun e dikur në Kosovë, po jo vetëm në Kosovë, por edhe në tregun e Kosovo. Impakti i projektit FIT është drejt çfarë përplasen time në punë. Në realizimin e situatave që shfaqen nga pritur në punë, klasës dhe përgjithësia të reja, si dhe zhvillimit të profesional në përgjithësi. Në R.I.T që kam afurduar punë nga inspektorët mjaft profesional në fushën e IT, ndër që unë të jemë suksesshëm në një tutje, duke aplikuar shkollë në një nga kompanitë të Kosovës, që tani janë edhe pjesë në trajnimit tjetër profesional, në kohë veçantë në bërë praktikën pashë 5 muaj. trajnimet dhe certifikimet e projektit FIT kanë ndihmuar mua të zhvillohem profesionalisht. Gjithashtu kanë ndihmuar që të kyçem në tregun e punës së parë si praktikante dhe tashmë jam punësuar në kompaninë R.I.T. Kompania R.I.T ka angazhuar dy vajza prej projektit dhe jena do shumë të kënaqur me performancën e vajzave. Tani falë për tyre në për të marra nga kjo trajnim, une jam pjesë e një kompanie outsourcing e cila quhet Think Plus. Jam zhvilluese Androidit në këtë kompani dhe mendoj se vend kryesor për banimin tim në këtë punë ishte projekti FIT, për shkak se jam pajisur në armë të forta për të futur në tregun e punës nga ky projekt. Projekti së shtatë. Tash nuk keni gëzuar shumë që e keni këtë programin.
Atër në emër të AUK-s, ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen, falenderoj donatorët edhe një herë për përkrahjen e tyre, dhe siç po e shihni ka qenë një projekt mjaft i suksesshëm. Faleminderit të gjithëve. Kemi një fotoja, çfarë të gjitha vajzat që të bëjnë një foto të përbashkët.